Ky vendim shtrin efektin e tij për të gjithë shqiptarët që jetojnë në hapësirën ku në hapësirën e Schengenit, në hapësirën me marrëdhënie vizash të njëjta me zonën e Schengenit, të njëjta me Shqipërinë. Pra, me këtë akt, Shqipëria është vendi i fundit që ofron bashkombas vetvet atë që të tjerët ja u kanë ofruar vite e vite më parë në rajon.